tregon në surën Araf, surën tjetër, banorët e xhenetit thotë, bisedojnë dhe i drejtohen banorëve të xhenemit dhe i thojnë, atë që na e pati premtu i madhi Zot në atë botë, ai gjetot ju të vërtetë atë? Kalu na, banorët e xhenemit përgjigjet po. E gjetëm, siç na e kishte thënë i madhi Zot, që kriminalët dënohen në burgun e xhenemit. Dhe i zë engjëllor, i engjël thret dhe thot, Ela, lënëtullahi, alla dhalimin. Tha, zulumqarët, i ka kapë sot malkimi Zotit. Poshtë, po në faqën, po këtë faqën surës Araf, të regon tjetërën. Thot, ona da ashabu nar, thot, ato të gjenemit i drejtojnë banorëve të gjenetit. Dhe i thënë, nejmi duke vuajtu. A ka mundësi, ju të na ipni diçka nga begatia e gjenetit për ne. Se vla dhe motër të begatov të i madhi Zot. Gjithat mirat i kënë këtë botë. Ushimin, pijen, vetën të atë qenjën të ndë familjen, jetën, ditët e jetës, begatit që të vinë, edhe ti e kënë nëmbletësu këte. Ti ke thonë që s'ka Zot. Ti ke thonë që këto më vinë të rësisht. Dhe kur ke thonë që këto më vinë të rësisht, ditë në gjukimi thotë Zot i meri rësisht. Sot, edhe si kemo. Tani kur ngel, kështu, pa gjë, se ke thënë rastësisht dhe i madhi Zot që ti ka thënë, thot, i kishe rastësisht dynja, meri sot rastësisht. E rastësisht nuk vjen asgjë, vëlla dhe motër, begatoft i madhi Zot. Rastësisht kemi pa gjë më në ardhë, çdo gjë arrihet me punë dhe me djers. Edhe ngelin banorët e xhenemit dhe thotë i drejtohen, na ipni diçka nga mirësitë e mëdha që ju ka dhënë i madhi Zot. Thënë jo se Zoti i ka ndaluar ato për njerëzit e këqij.